Qyteti i Vlorës është kthyer në një kantier ndërtimi, kjo sa i përket investimeve, ku infrastruktura mbetet kryefjala e gjithçkaje. Në shumë lagje të qytetit është duke u punuar njëkohësisht për kanalizimet e ujrave të larta, për të zgjidhur një herë mirë këtë problematik të mbartur ndër vite. Kanalizimet janë shtrirë jo vetëm në akset kryesore, por edhe në bloqet e banimit. Pamje që po shihni përkasin dy lagjeve në qendër të qytetit, pak metra larg bulevardit kryesor, konkretisht te Parku Aulona dhe ish kombinati i Peshkut, ku sikurse duket nga pamjet, kanalizimet kanë përfunduar tashmë, për të vijuar me fazën tjetër atë të shtrimit të akset me asfalt, si dhe shtrimit të trotuarit. Por ajo që bie në sy në këto investime janë pusetat, të cilat nuk kanë kapak, duke rrezikuar në këtë mënyrë jetën e banorëve, si dhe drejtuesve të mjeteve. Në pak metra rrugë ekzistojnë disa puseta që nuk janë të mbuluara. Puseta ndodhen gjitur me apartamentet, shtëpitë private, apo dhe në mes të rrugës. E sikur të mos mjaftonte kjo, nuk ka asnjë mas treguese apo kufizuese për të orientuar përdoruesit e aksit, çka le të kuptohet për një sinjalistik të mangët, orientuese dhe kufizuese. Më të vështira janë orët e mbrëmjes, ku nëse nuk je i kujdesshëm mund të përfundosh në puset. Jo, deri tashti shumë mirë po ecin dhe me këto përmbytje në krahasimin me të kaluarën. Jemi shumë të kënaqur, po sikur të vazhdojmë kështu, po kemi një pak kënaqësi në pensionistat. Ndërsa për strukturën e qytetit jemi shumë të kënaqur me 4 vjeçarin e të kaluar që kanë marrë këta. Është bërë gogja, edhe po bëhet. Për këto duhet një mas kufizuese se ky është vajtja idealit e kahapi për një gabim të një firme që e la për shembull të pa kontrolluar, humbi jetën një njeri me gjithë makinë. Hajtë se makina është hekur, e kupton, bëhet, po një ju nuk bëhet. Pati firmat duhet tjenë shumë të përkushtuar një dhe të përgjeshim për punën që bëjnë. Për punën që e bëjnë duhet tjenë shumë të kujdeshim. Shumë të mira, shikohërë që si bëjt rruga. Sikur gjerë prënë, gjerë prënë. I lanë, nërtuam pa lege, tani ca i presin, ca i linë. Kjo është. Po përveç në investimet i vlerësoni, është në një shesim tjetër, pasi dhe kjo lagjë është në investime si përsa i përket edhe kanalizimeve. Ju duke normale këto puseta që nuk kanë asë një mbrojtje që është puseta? Pak normale, këtu më në thejmë qafën kur të duash. Neve të pletë, për të rindet dhe të gjithë. Shumë keqë, që i legjojnë në shtu. Të duhet miren masat të ben jo, të kaj të vogla, të parashikojnë dhe për 50 vjetë të tjera kanale, jo sot për sot. Kupton, pastaj këtu s'do lejohet fare ndërtim. Ishte parku i qytetit, mëshkërit e qytetit, ku do marri ajer të pasër Vlora. Vlora u betonu në zuo. Investimet nga ana bashkisë janë shumë të mëdha dhe shumë të mira, sepse gjatë këtyre dy vjetë e gjysë më thuaj, që kryetar është Dritan Leli, janë kryer punimet sa për 25 vjetë thuaj. Sepse në Vlorë më përpara nuk është vendor për Vlorën. Vlora është shikojtur me një sy tjetër, jo me atë syrin e ndërtuesve, jo me atë syrin e shtetit në ato kore, por kemi ngelur gjithmonë. Tani, përsa i përket pusetave, unë do thosha diçka. Nuk është faj i atyre që drejtojnë në këtë drejtim, sepse a i nuk e di që sonde natën e shtequr ka paku i pusetës. Më kupton, dhe ai ku mund të di për të vënë aty një rrethim që të mos dëmtohen banorët ose kalorësit. Kështu që kjo duhet parë në drejtim që më tepër nga ana e qytetarëve të mos i trazojnë, të mos i bëjnë, sepse janë tonat, nuk janë bashkisë, nuk kalon kryetari bashkisë aty. Kalojmë ne, banorët. Edhe kështu që do ishte më mirë që kujdesit ishte më i madh nga ana jonë. I janë firmat zbatuese ato të cilat duhet të marrin masa për të vendosur sinjalistikën e nevojshme deri në përfundim të punimeve për të shmangur në këtë mënyrë aksidentet. Por në këtë problematik nuk mund të lëmë pa të rrequr dhe vëmendjen e qytetarëve, të cilët rëndon të bëhen vetë shkatërues të pronës publike, duke grabitur kapaket e pusetave vetëm pak ditë pas vendosjes së tyre.